Qeveria dhe presidenca janë rikthyer luftës së fshehtë për të kapur gjykatën kushtetuese. Ilir Meta ka bërë një betejë të ashpër për të futur aty besnikët e tij dhe deri diku ja doli pasi i mbijetoi shkarkimit. Por teksa i kanë mbetur më pak se 2 muaj në detyrë, Meta ka rinisur tentativat për të emëruar antarin e radhës të gjykatës kushtetuese para se të dorëzojë detyrën. Në fund të vitit që lan pas, Meta shpalli garën për vendin e Përparim Kalos, të cilit i ka mbaruar mandati. Në shpalljen e presidencës shfaqën interes 10 kandidatë, të cilët janë Ardita Buna, Arta Marku, Arta Vorpsi, Besnik Dervishi, Elida Take, Gent Ibrahimi, Juliana Latifa, Maksim Qoku, Manjola Xhaxho dhe Sander Beci. Në shkurt emrat u dërguan në Këshillin e Emrimeve në drejtësi, por deri tani procesi është bllokuar për plotësimin e kësaj vakance pasi po bëhet një luftë e fortë në prapasken. Pak ditë më parë Meta publikoi një letër që ja dërgonte qeverisë dhe kreut të kadastrës Artan Lame, ku ngriti si shqetësim faktin se kadastra nuk i kthente përgjigje KED-s mbi informacionet që ajo i kishte kërkuar. Por çfarë fshihet në të vërtet pas kësaj letre? Sipas procedurës, KED bën verifikime për kandidatët për në kushtetuese dhe kërkon të dhëna nga shumë institucione. Por letra e Metës dëshmon se si presidenti ashtu edhe qeveria po punojnë në prapasken për të kapur emrin e ri që do shkojë në kushtetuese. Meta më 24 korrik duhet të dorëzojë detyrën dhe për këtë arsye ka nisur presionet që të mos krijohen vonesa. Shpresat e Metës janë që KED të mbyllë verifikimin dhe renditjen e kandidatëve brenda korrikut në mënyrë që të jetë ai që të emërojë antarin e radhës në kushtetuese dhe jo Bajram Begaj. Bëhet fjalë për një prej gjykatave më të rëndësishme në vend dhe Meta para largimit kërkon që të ketë aty dikë të besuar pasi nuk i dihet se si mund të vinë punët me drejtësinë. Nga ana tjetër kemi qeverinë e cila po përdor institucionet e veta për të vonuar procesin. Qëllimi i qeverisë është që antari i ri të zgjidhet nga presidenti Bajram Begaj dhe jo nga Meta. Pra institucionet shtetërore po vonojnë kthimin e përgjigjeve në mënyrë që KED të mos e mbyll procesin brenda korrikut. Nëse procedurat zgjaten, Begaj do të jetë në test pastaj për të treguar se nuk është nën hyçmin e qeverisë, por nga ana tjetër konfirmohet se politika tenton sërish të shtrijë tentakulat në drejtësi, pavarësisht se u bë një reformë që gjyqësori të shkëputet nga epoka e vjetër. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.